Bardhit lutem kthehemi në dhomën e ditës. Po. E lëm pak Marcelën dhe Kadrion. Jo, s'mami e pëdala dhe... Nuk me rejë kështu ashtu s'me e dojë. Nuk me dojë kështu aty qëto mena dhe në me konë qështu... Falë më rëmë. Jo këtë më pëjë. Se dhe unë i më kanë gjendje me thënë gjithë që ka parëzit për i nervozës, a 5 sekunda. Edhe ti, në është të pëgutësh. Falë më më rëmë. Okej? Unë do që të rishë. E di që nështë edhe qëta është mujë më ullë në karike, a më nuk shkon në gotë dhe fapet ka më kërku me dollë. Qëta e di? Ani, ti e din, pa e din edhe që dhe unë nuk lo. Edhe atë e din. Qa ke thonë parë, zëtë më prajme? Të me thonë parë prajme, qa ke thonë? Jo e dinë, më sëdhej se di. Qa ke thonë? Se di. A që ta shiki shonë, zëmë me thonë? Qa ke thonë? Qa ke thonë? Një të nxonë që dhe fejë dhe ti. Po dhe që kanë fillu me... Që duë, që... Në vjenja dhe kanë fillu më rrit. Edhe ndërku që unë një person e du, edhe... E kam qëtë dhe dhe më i rriofë, nuk më i dërojt edhe. Edhe? Qa ke thonë që i të? Së më mëndë. Së më mëndë. Jam sh... Qa ke më thonë? Që kam thonë dhe? Thuma me dvogel që e thamë në me të madhe. Cilën për i fjarëve se unë e kam thonë shumë. A ke thonë që ti bënë gjithë shka për mu? Po, a më të kam thonë, unë e kur të bëjtë gjithë shka për ty dalë për i shisoj shpije? Po su më delë. Deri sa më donë, deri sa bënë gjithë shka, si mund është me dalë dhe me më lëndetë? A të shumë kur gja për ty? E, së është e vërtejtë. E përsi mund është me dollë? Kur koka mund është gjithë qka për ty? Për ndërku që të kam një shpijë dhe unë është mëj me to...